SPAK të filloj nga zyrtarët e lartë, Artan Hoxha bën paralajmërimin e fortë. Gazetari Artan Hoxha komentoi sot dosjen Dragheta e cila shkaktoi mjaftbuj fillimisht, por tashmë duket se është lënë në hares. Hoxha tha se SPAK nuk duhet të presë të marrë përgjime nga Italia, por duhet të nisë vetë hetimet për këtë ngjarje. Këto janë nga ato hetime që vijojnë derisa më pas harohen. Këto janë dosje që janë bërë nga prokurorë të antimafjes italiane. Përse ka nevojë SPAK të marrë përgjime nga Italia? Mund t'i bëj edhe vetë hetimet. Edhe pse në pandemi tek ne sektori që ka lulësuar është ndërtimi. Betonierët nuk ndalojnë. Në një qytet si Tirana me rrugë të kufizuara i shohim gjatë ditës. A nuk mund të punojnë natën? Përse duhet të bllokohen rrugët? Tha ai. SPAK duhet të fokusoj tek mënyra se si janë marrë lejet e ndërtimit, se si financohen këto leje. SPAK duhet të merret me hetimin e zyrtarëve të nivelit e lartë. Kur ne shohim që ndërtimi lulëzon, çmimet atëherë nga vijnë këto para? Sot Dubai ka krijuar një lehtësi për të gjithë këtë kategori njerëzish. Kur Emiratet e Bashkuara ishin bërë problem për Departamentin e Shtetit, imagjino se çfarë është bërë me të tjerët. Sot parat vijnë nga dy drejtime. Nga korrupsioni, tenderat, koncesionet, ndërsa pjesa tjetër vjen nga bota e krimit, tha më tej gazetari. Gjithashtu ai shtoi se nuk sheh vullnet nga ana e autoriteteve për të vijuar apo të çuar deri në fund për çështjen Dragheta. SPAK nuk mund të fillojë nga policët, por duhet të hetojë politikanë dhe zyrtarë të lartë. U shpreh Artan Hoxha.